Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Natën e mbrëmshme, menaxheri DJ PM dhe DJ Dax, Tataruka, ka kurorëzuar me martesë lidhjen e tij. Padyshim aty ishin të pranishëm edhe Angel dhe Sara. Kjo e fundit të përballë një moment epik kur PM parë të gjithëve u ul në gjunjë dhe u bë sikur po i propozon blogeres. Por kutia ishte zbrazët. Momenti i pikë u shpërnda nga Sara, e cila e mori me sportivitet gjithë shakan e partnerit të saj. Për më tepër, ju